Mirëmbrëma dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni sportiv këtu në Adrianet. Sonte do të flasim për bilardon. Është një eveniment I cili sapo ka përfunduar, flitet për kampionatin mbarkombëtar të bilardos çift, ku dy bilardistët dursak, Jimmy Belba dhe Kushtrin Prenga u shpallën fitues të këtij kampionati. Unë prezentoj pa humbur kohë të ftuarit e mbrëmjes së sotme, duke filluar nga Edmond Loku, president I Federatës Shqiptare të Bilardos. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studio. Faleminderit, mirë se vjen. Për të vazhduar me Edlir Kurthysën, treherë kampion kombëtar I Bilardos dhe aktualisht trajner I Teutës. Mirëmbrëma Edlir dhe mirë se erdhët në studio. Faleminderit shumë për ftesën. Dhe Kushtrim Prenga, siç e thash në hyrjet e emisionit, njëri prej fituesve të këtij kampionati. Mirëmbrëma Kushtrim. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjetëm. Atëherë, president, bisedën po e filloj me ju. Ç'u mund ta thoni për këtë kampionat mbarkombëtar dhe ai përmbushi pritshmëritë tuaja? Tani ishte edhe diçka e paramenduar. Se çifti Kushtrim Prenga Jimmy Belba nuk janë rasi. Se dhe vitin e kaluar këto kanë dalë nën kampion, po në këtë kampionat. Mos gaboj. Po e vërtetë, po vërtetë. Çifti tjetër kampion doli Ermal Dyli po I Teutës dhe Besar Spaiu I Tiranës. Pse e thash këtë? Ekipi Dursak ishte edhe me dy stekat e njohura, pra siç e thatë Lir Kurtysin që kemi këtu dhe Eduard Zyqirin, siç themi ne, I malli Edi, është një stek, domethënë për vitet që ne si ishim të organizuar, a ju njifte shumë në Shqipëri, në atë kohë, gjithmonë para vitit 2000. Dhe këto u eliminuan në çerek finale. Desha të thoja që këto, si çift Belba dhe Prenga nuk ishin rasi. Pra, vinë, si që jemi mësuar të themi, nga shkolla dursake, nga tradita dursake, edhe unë në emër televizionit I falenderoj të gjithë stekat dursake, pse? Se gjithmonë kanë qenë risi, kanë qenë përmbajtje ekipit kombëtar, simetrit dhe simetriturit, pra, si që thash, Durrësi gjithmonë ka qitë bilardisë shumë mirë dhe kampion. E dirë, mund të themi se Teuta tashmë ka krijuar një traditë shumë të bukur dhe sot për sot është ekipi më I mirë në Shqipëri? Arrim në këtë përfundim? Në të vërtetë, nuk mund të them që ka arritur, po kena qenë. Kena vite që e kena dhe si të shë në gen, një tradit në bilardo. Edhe gjithmonë, kena pas gjithmonë një ecurin bilardo. E kena edhe ego në bilardo që të gjithmonë tjena në krye për qëtë. Shumë bilardist kampion ndër vite, si që përmëndi dhe presidenti. Edhe para se të krejon të federata, bilardo, si që thave dhe më në logu me Eduard Zeqirin, edhe disa emra tjerë, kena qenë gjithmonë Lezrit Koqi, Lezrit Koqi, Ali Gashi, ka pas qenë Fatos Kuqi, ka shumë emra që vit pas viti e kanë vazhdu bilardon edhe erit pasaj me federatën edhe që dollëm në konkluzion pasaj që u kryu federata, vazhdoj kjo traditë e bilardës në Durrës. Kur I ka fillesat, le ta themi, kuptohet pas viteve 90? Fatikisht ka, në Durrësi ka pas një privilegjë edhe në kone e mverit, me një bilardë në Plepa, të kampi punëtorve, ekziston të pak si... mund të thema... Jo është faqur... Jo është faqur publikisht, edhe pasaj pas vite 90, tuk një masivitet shumë të malë në gjithë qytetin. Si që dini dhe salat e bilardës kanë qenë nbi 10-15 salat në qytetin e Durrësit. Më pas pasaj u kryu federata dhe u bo e gjithë kjo punë u bo pasaj në vazhdimësi e si. Për interesin edhe të publikut që në ndjek, që në këto disiplina sportive në bilardo 8, 9, 10 dhe 14 plus 1? Bilardo ka 4 disiplina, që si që ta dhe jo 8, 9, 10 dhe 14 plus 1. Ti seroj publikut... Një për një gjdo disiplinë. Disiplina me 8 gurë, luhet nga 1 deri te 7 njëri kundërshtar, nga 9 deri te 15 kundërshtari tjetër, dhe pasaj në fund fare merret 8.
Pasaj, disiplina me në ngur, është kur vilat vjen në formë rombi, dhe guri decisiv është guri 9, që mund t'i marrësh në çdo moment që ose arrin t'a realizosh me, me bilin e radhës. Pasaj, vjen disiplina me 10 gur, kur çdo bil është një, ka një specifik të veçantë të bila me, loja me 10 gur, me, loja me 10 gur, që çdo bil duhet të deklarosh, dhe bila fundit është 10-a, dhe ka edhe një, ka edhe disa rregulla të tjera, në qoftë se nuk arrin të realizosh një bir me deklare, ka vendos kundërshtare që si mund të mund vendosësh. Pastaj është disiplina me 4, disiplina 4+1, është një lojë pak e përbashkët me snookerin, ku çdo bil ka të njëjtin njëjtin numër, që një bil është një numër më, edhe duhet i marrësh me radhë deri në 128. Cila prej këtyre disiplinave është më e vështira? Në të gjitha kam vështirësinë e vet, por për momentin më e forta dhe më që lojtarët duan është 910-a. Kurse 8-a është më sporti më i përhapur në botë, që e lund gjithë bota 8-ën. Qëra vjen sepse siç e dini edhe në bilardo nuk është se luajn vetëm meshkujt, luajn edhe femrat, ka shumë, nuk mund të luajnë gjitha moshat, edhe në gjithë botën përgjithësi, 8-a është loja më e pëlqyer nga. Po, qytetarët e thjeshtë që i shohim gati në çdo bilardo, pasi bilardo, le ta themi, ka marrë një masivitet jashtëzakonshëm, jo vetëm pas viteve 90, po sidomos dhe vitet e fundit. Cilën disiplinë luajnë? Në Shqipëri, pa në Shqipëri, luajmë edhe lojën 6-1, si quhet ndryshe, ose... Që është më ngjashme me disiplinën... Jo, është... Apo është krejt veçantë? Ka një variant tjetër, pasi se lojë... Këte që bëjmë për kampionate është profesionale. Kurse kjo është popullore. Është popullore. Edhe ne kemi vështirësi të tjera, kurse në sepse loja që luajmë ne, 8-9-10, ka një koeficient vështirësie shumë të lartë. Që këta lojtarë nuk e luajnë dot. Jo, është e vështirë, duhet bërë stërvitje. Mund të luash mirë atje, por kur vjen në kampionat ka koeficient vështirësie, në televizor të duket sikur është e thjeshtë, por koeficienti i vështirësisë në kampionat shumë i madh. Është mbi 100%. Kushtrim në si ishte rivaliteti në këtë kampionat të fundit? Rivaliteti faktikisht gjithmonë ka qenë fort, por faktikisht viti që shkoj, fillimisht që ishte vit, po them, sepse arrita, dola kampion kombëtar, arrita... Jeni kampioni kombëtar aktual që kemi? Jam dhe kampioni aktual, çift, bashkë me Jimmy Belbën, dolëm në disiplinën nënsh, kampion barë kombëtar, si sa dhe presidenti, sepse kishte faktikisht pjesëmarrës të Shqipërisë nga Kosova, kështu që ishte eveniment mjaft i madh, vështirësia ishte shumë e madhe, sepse kishim përballë normalisht kolegët, mjeshtrat e Teutës, Edligur Tysa, Eduard Xherçiri, plus dhe sportistë të tjerë, dhe ata nga Kosova, mjaft fort, dhe të rrit që po dalin vazhdimisht shumë fort. Pra ishte me gjithmen shumë shpile fort, por që ja rritëm, si përfundim e ngrejtëm në kupën. Pa dyshim, s'kishe si të do të ndryshe, presidenti e tha që Durrësi dhe Teuta pra ka një traditë shumë të hershme në bilardo. Dhe për fat ka dhe bilardisët më të mirë. Me qëra fjala tek Kosova dhe Maqedonia, si është niveli i bilardos atje? Kuptohet krahasuar me nivelin tonë? Tashi, nuk bëhet krahasimi i bilardisë shqiptarë, jo vetëm Kosova, Maqedonia, po dhe në Ballkan, kanë nivel të jashtëzakonshëm, janë shumë lartë. Për vetë faktin, se, si që thatë dhe ju, kjo është i përhapje në Shqipëri. Edhe gjithë i duke në qudi, për shemë, që shpozemë, radhje dhe politikanë, thonë një njëllë në Shqiptarë në bilardo. Po e durë. E durë, në bilardo një ambo dhe politika në përbotë. Që duke në qudi, 92 Bill Clinton, ka thonë dhe vejë Amerikanë të lënë më shumë bilardo. Pse? E kështë i denë që, dhe më shkurtot e orët e punës dhe të orëgëtoshe bilardo. Sporti bilardo nuk është vetëm si keq interpretojnë, po është, për shembull, e psikologët e shpjegojnë, që të qetëson nga trut, nuk ka politikan, për shembull, janë zyrë në shtëpisë bardhë, për shembull, shtëpinë e bardhë ka bilardë. Në kujtimet e ti, presidenti Obama, e përmend librin e ti, këta jo më qudit, tha, dija, po, që të shifja bilardo, këtë se dija, tha. Në më kuptoj. Nuk e priste që të gjenë në shtëpinë e bardhë një bilardo? Tani, jo, po ishe tradita jo. Po. Ishe tradit, bilës,
Kisha më pak I përgatitur, 5 presidente I kam një foto, I kam edhe foto I kam dhe piktur. Po në shpinë e bardë, u I diskutu, ish presidenta me rafë. Kam da, po kam dalë para bilardus. Pra. Është do me thënë se, normalisht. Pra, ati ku mbel, ku gjenë qëtësin, diskutojnë edhe për gjërat e mëlajnë. Të shi sporti bilardus, shumë e sakt. Sporti bilardus ka I diçka të veçantë. Kita dinë gjithë, që kjo është edhe me literaturë e shkrujtu, një bilardisht, profesionist gjithmonë flasë, parametrat e I kapim kë bilardisht profesionist. Hecëm 2 km një orë, një komësor, për 5 km një orë, një bilardisht, pare bilardisht një orë, hecëm 2 km. Se për shumë, distanca e bilardisht, kjo do një teori, kjo do vi rotlu, për shumë me paku shtim pra nga jo, po të thajmi bilka në 7 minuta me gjimin, duke e pa shif njëri nuk u kapte. Edhe nuk kemi fatin këtu që të kishim... Imajet. Do të kishim marrë, më më ashtu, më më të pregatit, të themin sinqerë, dhe s'ka në gjohë më qefë. Por shumë e ka disa I themi diamanden e disa pika. Edhe këtu duke piketu pika, si do e kapim. Si përfundim mirë që e kapën, atë bilë. Pa dhe e lanë dhe natë. Amë kupto. Dhe I që është profesionist, dhe I që është me dëshimirësi, këtë pozicion që ato arritën, gjithë dërë trukitën, amë kupto. Të që I shkrim bilardën dër vite. Bilardën dër vite në Shqipëri, si që thonë këto të pare, do më thonë, që unë gjithë më një referohem profesor Luan Kliqit, vlajtë famë shumë Skifter Kliqit, një komentator sportiv. Shumë I njërë. Që ka bot disa libra, Luan Kliqit për mu, a I mahet, dikushit. Dhe ku kemi qenë në Karthagen, në Afërmurcjas, pra në Spaj, ishim në rezidencën e mretit që mretit Spajs kështë bo për sportet. Fati jo, një buj para vjen këtu, zvëns presidenti Federatës Botërore, Fernando Rekuena dhe presidenti Spajs, pa gjithë të pritje, bom një manifestim atë mini stadiumin e Shkëndërbej, këtë manifestim u bom e një qëshorë, si ishte e festa fmive, ato ditën e bom I diqka, dhe naftojnë Spajn. Dhe profesorin modo Zemaria u abitë, Me këto 4 steka që shkumë, për s'këshim pa tjilë biljardë personale, ishim pëse biljardë amatore. Aty hymë ne. Hymë fuqishëm dhe jemi këtu me kontokë. Kemi dalë në 2012, në 2013, në tretin Europë një këmalej, fatkisht, si që to nuk I dhanë kokër leku ati. Me liqë, ati I takojte shuma mëzgaboj 10 milion lek vjetër. Nuk I dhanë. 2 vjetërështë, por shemë një sport tjetës po përmenë në emra, a I mori me drejtë tjo, pëse është biljardë, është akoma I majhë biljardë, është kupta. Që nga 67-a, në vitin 67, ku janë prish kishët e gjamiët, që ditërishë e biljardë, dhe unë I bëjt pyjtë e njërëzë, këtyre. Dhe aktori Suleman Dibra më thotë, Sandër Prosi, tha dhe Prokop Mima, tha vretin e par nga biljardë e kanonë. Sa hoqën biljardë në otën, tha ku shkun mjesë, morë këtu në biljardë, se kishin një këndë, s'kishtë biljardë, dhe aty morë vretin e parë. Kjo, kuptat, mas vite në 90, filloj. Filloj masivizimi. Dhe do, popullor në fillim. Po, po, është. Popullor në fillim. E du, unë për të thejmë në ekipi bajzës, malësis madhe që është kufi, edhe 2 km del kufi, është sala jonë më e mira, e Federatës Biljardës. Kemi 28 sala në Shqipëri. Pra, kemi arritë këtu, që 3 milion shqiptara bitën, 10 milion I lu biljardë, unë sa bitën fare. 300 milion në Amerika. 30.000 janë të licensuar, gjdo vit japin kotacion. Biljardist të profesionist. 6 milion, profesionist nuk mund të thua është. Pa, mirë, hynë dhe profesionist. Sportist, pa se nivelli profesionist ka dalë. Unë e kisha këtu, du më dhonë, ke koncepti. Ke koncepti, në koncepti. E është pak koncepti gabuar për biljardën. Jo më jo farë, nuk është I gabuar, nuk e kuptojnë, nuk e kuptojnë, është sport, është një sport, për shemëll, e Klend Kaqi, aktualisht nën kampion I Europës për tëri. Një djallë nga Laçi, djallë që në partik, 16 vjeqë, të ashtë një ka bo ka një dy javë. Doli nën kampion, disiplinën 9, venet 3 në disiplinën 8, dhe në disiplinën 10, zhuri përseri venet 3. Tre medalje erdi në Shqipëri. Nuk e di, për shembull, në një shtet tjetër shkojte një me tre medalje. Aktualisht që flasim, ai fëmijë është pjestari ekipit kombëtar të Europës, dhe do përfaqësoj Europën në Japoni ai, vitin që vjen. Ky tani është licencuar. Pse e them këtë, ku e di unë? Se ne kishim një eveniment shumë rëndësishëm, para një muaj, këtu ishte vetë
zëvënës presidentit Federatës Europiane të biljartës, zotit David Morris, që unë, do dhënë, me shumë mundim në kongres, në ishim Sloveni, me shumë vështërisi, se nuk e keni idenë të arrish marrë që i kampionat Europian, dhe aty fituan me voto plota dhe lam mrapa, që të thajmë, Spaj, Suedi, nuk e di që a emrë është lam, shtetet fuqishme, dhe si përfundimi duhet ishe vetë prezent tu, se një gjerë një dhe anë e Shqipëria, ka dhe të mirë që një dhe ka dhe të qisë në duhet, dhe ishte këtu prezent, dhe në durës, ishte dhe në durës prezent, bile se Kreshnik Lega, shefi klubit Durësit, e pritja dit, të jemi të sinqerë, bile zdrekua, plus pjesët e tjera në Tiran ku shkuam, dhe është një eveniment shumë i rëndësishëm që fillon nga fundi i Korriku dherë në fund gushtit një muaj. Vinë para 3, para 3. Pa, është kampionati Europian që do zhërët në 2016. Kështë eveniment i besoj më i madhë që ne organizojmë, absolutisht. Po, jo, edhe të tjere që kam bërë Europian të nuk vinë, do vinë 500 veta, mbi 500 veta. Plus të para 3 kanë prindë mas vetës, pjesët durmu se ka prindë. Vinë ledi dhe sinjorë. Pra dhe ato ka njerëzit e tyre dashur, dhe ato vinë prapë. Dhe është i diqka, që është, ajo është eroturni, do vinë gjitha e ka dhe botës këtu. Se janë qmime më rëmendëse, që i venë ato jo. Ka dhe një turne open. Edhe eroturni, jo turne open. Eroturni, jo së është turne open. Eroturni do të thotë që me gishtë ashtë kënë janë 10 gjithë vitin, një është në Shqipëri 2016. Vinë gjitha e ka dhe botës. Dhe mi disë tyre janë binë 100 gazetarë. Që do strehojnë, do sistemojnë, gjithë mërë me në qapune, qërë volumi ka federata jonë. Ne, kur thashë jemi të mirë të organizuar, si të bora i krasim bajsë, kemi salë në Saranë, kemi gjitha ne. Pa, keni shtrinë në gjithë Shqipërinë? Po, po. Po, thysën gjithë Shqipërinë? Jo, po thuj, po jemi gjithë Shqipërinë, jemi me konë tokë edhe thashë i gjithë se mbunë i krasim që nivelli ka Kosova. Ne kemi arriti, a unë personalisht kam arriti, kam botë shmos që Kosova tjetë viti parësh kandidate për të antarësuar. 2 vjetë do jetë kandidate. E më kupto. Edhe ato kanë arrit, kanë fut dhe biljardo dinamik, se ne në Tiran kemi bërë një super salë me biljardo dinamik dhe 7.000 euro i biljardo. E më kupto. Do në kemi 6 tilo, pretendojmë të ardhmen që do në thonë ishalas... Pra janë modeli i fundit, le të themi, i biljardos. Jo, janë të licensuar për Europian dhe botnori, prodhimi 2013-ës. E da posa fatë vetëm për turnet. Vetëm për turnet. Për Europian, botëror, edhe Euroturnë. Pa ju stërvitin e bënim me të tjera tavolina biljardo, dhe temi, dhe pastaj... Jo, këto ka një gjokë të janë me dinamik një. Këtu në Durës me dinamik një janë, edhe janë shumë mrapa, janë të prekrasushme, do të në biljardot aktuale, me një... Kabim një stekës të fundit. Stekat e kushtim për engës shkojnë bi 1.000 erë, nuk krasot një stekë 7.000 lek vjetra. Absolutisht. Jo, që mund të luin këto, do më thonë, kjo është biljardo, më kuptar, që a nivelli ka. Si ka evoluar me këtë diferencë, president, si ka mundësi, për shumë, këtë diferencë të shmimesh, qëfar ka ndryshuar të steka, fjalla vjen? Jo, steka, me të shpegu stekën, unë edhe për të rishikusit. Në shkurtimisht, këtë diferencë në prodhim, në kuptohet cilësia... Ka efektin e gjujtjes, gjdo goditit që e bënë ka efekte, duhet ta kontrolosh mirë bilin, goditse, jep një efekt të bilis të bakë goditse, që një profesionist e kupton, parësi se mund të amarë ndorë një amator, por nuk e dalon do ndryshimin. Po jo, nuk është dhe një steg e tilë, unë me Edin, bashkë me dy tjerë, kemi qenë ke firma Lungoni, firma me modhe në Itali, bilis e kemi... Dreku dhe gjatë kohës që i drekonin e kisha bëte debat një dru të rabu. Edhe unë që dita nga kryzitetet e mija këtë dru, që sot pretendohet në Shqipëni vetëm një event që i ka një nga pyet e Kolonjës, e njerë, sekës, që i ka këtë dru. Edhe në Serbini një event shumë, nga thojta e i. Ta është dru shumë i rralë. Që është shumë i rralë. Që steka mund bësh me lojtë lojtë druni dhe mund luin gjithë. Po këtë që luin këto, dhe në Amerike, ku ta dim ku bëhen stekat. Në kupton, është druni veti veçantë, kjo është, dhe si që tha Edi, një profesionist, e kupton direkt, nuk luan do të, nuk luan në shfar do loj stege, ose kushtrimi, ose... Pa tjetër është normal. Kjo ishte pjesa stega, në kupton, edhe pjesën e biljardove, si që tham, edhe pjesën e një biljardisti, pra, si që tham, që është një biljardist.
Bilardis, pan psikologjike, tjetë më regull, nuk e përballot tot. Nuk as bëhet fjalë fare, se mund t'jesh futbol, hajde jetë qikë do për t'jo në jatë 8-9 mëra pa pas të jetë, që mund të mbulloj. Në bilardot të stia i bjen... Edhe tensioni, e gjitha, jam zisa... Por me veçori individuale, individuale. Presion e gjithë ndeshje se e mbar letari. Edhe ka momente që edhe mund të shakordohesh, apo mund të japësh... Mund t'japësh dhe më të keqen tate për momentin. Jo, po mund t'impresionohesh, mund të emocioni bën veten, sepse në turnament, kupton, duhet t'jesh shumë i fortë psikologjikisht në bilardo. Pasi jam ndërthurë, edhe kjo është decizive. Është decizive. Me që ishim tek bilardistët, sa bilardist të licencuar, le ta themi, ose profesionist ka aktualisht ky vend. Jo vetëm Durrës, kupton. Okej. Mesatarisht se tani 3672 biljardist në Shqipëri janë me kotacion, janë të regjistruar, në kupto. Janë bitë 34 ekipe. Bitë 34 ekipe. Pa logarit këtu fare, që ne organizojmë kabinat në shkolla, fëmijëve. Ne rrugëllë, të shkollat mesme, fusë këtu, në vjeçare, kabinat në sinjorve, pra mosha, moshate 40 e sipër. 40 e sipër, po. Bilardo, po të kesh syrin mirë, të kesh mendjen mirë, të rrish në këmbë mirë, bilardo nuk njeh mosh. Flas amatoreske gjithmonë, nuk kupton. Se nuk më të bini veri, ja për shembull, Edi ose është në moshë madhe, më kupton. Deli çuni i ri, 16 vjeç, Klemenstek në dorë. Më kupton. Domthonë ky është niveli ti bilardo dhe edhe si me ta thonë, në Shqipëri ka i diqka. Si prioritet, Shqiptarët e duan biljardë. Ku do që qëkosh? E duan biljardë. Është shumë e vërdet. Zdo pas dite, biljardët janë bladës, janë të mbushë. Si asë një aktivitet tjetër në Shqipëri. Tu ashtë ka Amerika, për përvesë Amerikës, Filipines, janë disa shtete që janë... Shqipëri. Jo, ka dhe Gjermanië, në Turqi ka një fanë. Ka në Gjermani, po... Në raport me popullësin, gjithmonë, është shumë i masivizuar. Është ndër sportet më popullore, faktikisht. Po jo, dhe këte, ne si staff, kuptohet, këte kemi shfrytuar. Pa tjetër, këtë kemi shfrytuar. Sa dojë të thoja që është... Në kampionatën e parë që ka bërë zoti president në qytetin e Durrësit, një nga organizatorët që isha edhe una, kisha një peshë aq të madhe, sa që nuk, kur vishin lista për të regjistru, nuk disha si t'ja bësha. Më vishin aq shumë, i kërkoja zoti president, të lutëm, fusim edhe këte, thonë të ku ti që, nuk në duen 200 miliardë me ardhë me bo këtë kampionat këtu. Me ardhë, ma që mundësi sa kishim, bëm një kampionat ju e dini, si që dini në qytetin e Durrësit që është bërë edhe në për... Pa tjeri janë bërë disa kampionate. Disa, po flasim kampionate. Dhe ju keni veçorin president që i bëni me stadiume Lëvizës, nuk e ti vazhdojnë akoma ajo tradit? Jo, është... Ajo të e kemi qysë të ka ardhë. Në ndryshon nga një kampionat formati? Jo, ajo me të thonë drejtën të që ajo më tepër është përjehon. Pra së të ka ardhë? Êshtë përjehon, jo, është përjehon, që të bëhet një shesh, e më kupto. Në orë të mërëmjës, në kryësisht të shi, kemi a 5 vjetë dhe mrapa, që këmë qytetet turistike, për shalë Durrës, Sarandë, aty është dhe fluksi, jo kemi 5 vjetë dhe bëjmë një marë finalet. Kemi se... Qërë ofroni mara... Jo, i kemi bëjmë aty se ka i të veçantë atë sheshin, e këtë dihun, jemi një metrë pus detit, një metrë me detit. Edhe këtu Durrës, afër detit? Këtu është i qikë në dajë. Edhe Durrës i kuptohet që në shkëm 8 qytetet turistike, me thonë drejtën. Qytetet që kanë këshu, bi popullim verë, i përshtatemi dhe ambjene. Qytetet turistike? Edhe fillojmë nora 8 e darjës dërin 3 mjesit. Ashtë e veçanë dhe shumë. Edhe njëzdo shumë. Ajo është gjithë qka e bukur, ule 1000 veta aty, pushojnë grame, fmi, plus, ke prasysh spektatore, këshu, në mund gjithë, kemi gjithë, nuk arrujë i erë. Dy eveniment i kam jetuar, i kam përjetuar edhe unë këtu në Durrës, ka qenë vërtet diçka shumë e veçantë. Jo, këtu në Durrës kam futë dhe erë këto në të ushtarët e NATO, si ishin aty duke pajt do luni, thamë, se ishin t'ishe atë luni dhe vetë, unë futë dhe shëjtë, bom një set, amë kupta, në ka në dhe në Sarandë, me qatë general, qatë dilqin këshu edhe aty bus detit, amë kupta, ka ardhë bile se këtu, tha jam nga Anglia, ta ishin finalin e, po ti e ka Anglia, hajtë shofi e,
Përshin, po, unë kam lujtë këshu, ne këne, po s'kam që dje unë stege, thajmë ti turistit. E, kaq, e na një turistin loj, e fusun me një nga këto qunët. E pa, ja, më spoka këtë tha për të futët, do më thonë, se do ishim një tjetër, ta fuqim që ty të aji. Pa. Do më thonë, me mendi sa një lejtë, do kam lujtë në Angli, jam profesionist, jam këshu. Edhe, gjithsesi, si po fundim jo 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 e kisha, nuk e kisha ke kisha kemi pritja, kemi pritja shqiptare, e kuptova drejt. E kisha ke ne, kush jemi ne? Se më kanë edhe me Sarandës, në 2003-in, ish kryetari I bashkisë së saj kohe. Si t'ja bëjmë so, kanë ardhur 200 turistë, ku njifte Saranda atërë, se s'kishte as internet, s'kishte as gjo, ishte 2003, nuk ishte 2015. Ishte havat e parë. Erë ishim stadionit plot, mund kështë ti tonë, si t'ja bëjmë. Po I thosh, që të bëjmë, si do e gëmë të njërëzit të, kishe gramë e ti, ku të shkojnë, aty po rishmi, isha ora një natës. Me gjithë të me shumë këshu, hoqem 3 biliardo, lam vetëm një se kishe 4 biliardo dhe ju morëm që ka rrike ke shpia kulturës I sistemua. E kisha këtu do më thonë që ato 200 turista me gjithë menjë që kishin ardhë. Am ku të pora këtu anë 2 orë të. Po I thonë 12 e gjysë, 2 e gjysë, do më thonë njësë. Kur shumë ma sa kohë që kumë vjej revistë. Po bi një miku im, thot që kishe kjo biljarë, po kishe I hanë, am kuptohet. Nuk diskutohet. E kisha dhe në planin turistik, am kuptohet. Se kjo për I qëllimi jemi. Normal, normal. Am kuptohet, edhe kjo televizion, për shemo, këtu është për I qëllim. Pra janë u provokatum, edhe këto ma anë televizionit të e morën vesh që ka nëllë diçka e tjilë, am kuptohet. Kjo I përket anës se kisha masivitetit, jenë hanës, në dhëmë kemi bë jo vetëm për këtë sport, për të bërë sa më serios, sa më që tjeshtë në arenën ndërkombëtare. Tjeshtë vitin 2016 vjen eveniment I madh Europian, nuk është pak. Jo, nuk është pak. Nuk është pak. Në Ballkan nuk e ka marrë njëri. Greqia s'bëhet fjalë ta marri. Që s'bëhet fjalë. Që mund të jenë shumë lart se ne. Jo, jo, ka dhe biladista, shumë mirë. Po vjen problemi nuk e merr dot se s'është vetë, ato nuk janë të organizuara si federatë, se kishin si federatën. Ato nuk paguajnë dhe kotacionin atje ku është për ta paguar. Se ne japim çdo vit 2000 euro, çdo fillim viti çem dhe kotacionin. Pra janë të rregull nga pamja nga çdo gjon me planet. Pa shifim ka shteti, jemi të rregull me shtetin. Gjithë ne në kampionati, çifte kampionatin kombëtar, se ne kuptohet, kemi reklamat tona gjithë. Aq sa mundemi. Dhe kemi edhe steve në Ministrisë për Katëse aty, am kuptohet. Steve në logën e federatës, logën e Komitetit Olimpik. Pa jeni të mirë organizuar. Po jo, logën e Komitetit Olimpik e kemi këshu. Shtë Komitetit Olimpik kurs nga ka përkraur, do më tonë që... Se bëjmë dhe jo, që olimpizme është Shqipëri. Nuk është olimpizme se shkoj e me 7 vetë a jërë në 4 vjetë në Olimpiat, am kuptohet. Se ndre, ne ndrem flamurin zdo venë. Nga Niko Malja, konkretisht, thash, 2 vjetë rësh kampion. Luxemburg në Sloveni, të dy vene tret, vje këtu, nuk e vërsu. Iku, sot është pashaport greke. Me flamurin greke, jo, pun të ati. Jo, normal, normal. Unë asë këmë boja anë, si që bëndë sa federata tjere, iku, kë, iku. Iku, më je I lirë, të shë. Unë ka që ka mundësimet një mu. Unë kupton. Edhe gjithë këte, të shi vim mrapa këtu. Se, më si mora ko dhe... Qunave. Ne? Edhe vim mrapa, të shi, unë e kisha këtu. Gjithë kjo jonë, gjithë kjo popozitet që ne I bëjmë, jo vëdhëm që sport I bëjmë dhe Shqipërisë. Normalisht. Në bëjmë 100 gazetarë do vivitin tjerë. Dume dhe ne I më shtetje, më kupton. Dume dhe ne I përkraje. Êshtë një moment që... Qa të thëmë që s'ka sport? Nuk thëmë do. Gjithë sportit kanë ato të vetat. Nuk ka sport pa sakrificë. Ku do që është fjalla sport ka sakrificë? A më kupton. Dhe unë nuk në vlesoj asë një. Unë vëtëm I vlesoj sportin. Po gjithë marrin atë që tako. Nuk diskutohet. Kjo ishte domethënë. Të ndalemi edhe pak më vonë tek mbështetja dhe raportet me shtetin, po do toja që me sa kuptova, masivizimi I biljardës është aq I madh sa që tashmë edhe promovimi juaj në të gjitha qytetet e Shqipërisë, mos gaboj ishin 34 ekipe, paktën të licencuara që marrin pjesë në aktivitetet tuaja. Sa ju mbështesin bashki, do thoja, atje ku ju shkoni? Pra, bëni një raport të till bashkëpunimi për para se zhvillohet aktiviteti normalisht? Dhe si ju mbështesin, qoftë nga pipamja financiare, a janë pak dashamirës? Ne nuk hapemi, po jemi në Durrës. Kur jemi në Durrës, jemi këtë uta Durrësit. Jemi me... me shefin e klubit, zotin Kreshtin Klega. Unë për vete, si ta thash, aq sa ka pas mundësi I ka dhonë, por që këto biljardistët I ka pagu me 4.800 lek, do thot 28.000 lek në mund.
Jo, jo, kam tokë Durrësi. Pse dola këtu? Sa ka pas mundësi, kaq kom, kaq i ka dhon. Asi jam morë sa merë ekip basketbolli, asnjë. Çka kanë morë, kaq. Unë, kurse... Po rreth e tjera, si rezulton? Flasë, rreth e tjera, mund t'i japin, do më thonë, me sa kam unë 12 ekipeve deri tani. Kurse të tjera t'i janë komplet vulletar, komplet me shpenzimet e veta, më kupton? Po falë... Pesisht e bashkitë më dhanë do t'ky fenomen, me sa kuptova. Pra të bashkit më të fuqishme. Më të fuqishme kanë një janë farë. Diçka ja, një farë kuote. Po, ka kuote. Sigurisht, ka e pa mjaftueshme, por gjithsesi kurse jo, unë kisha këtu me qenë që pyetët ishte interes. Për shembull, nuk duhet të jetë kjo diferenca. Një bilardist edhe një X sport. Ai të mori për shembull këy merr 48000 lekë vjet, ai merr 200000 lekë vjet. Akoma bilardo sigurisht është një zgjidhje e gabuar, nuk po merr atë vend që merr. Ne flasim për sportet, se kjo është sport, unë jam vetë trajner një ekipi. Sa për sport, unë edhe sportet e tjera që mund kushdo që të vit pak në Durrës, në qytetin e Durrësit, të gjitha sportet për mua përballen ku drejt një për atë që ne arrim, sepse unë jam vetë trajner dhe unë kam objektiva. Unë i kam thënë vetë shefit klubit, bëhem gati për çdo sfidë. Kushdo lloj klubi në Durrës bëhet gati të zjerë sfidën me mua, unë jam gati të ballafaqohem me rezultatet që do arrij. Fillimi i vitit 2015 ka arrit me një vend të rret në Kosovë, edhe vendin e parë me Kushtrin Prengën dhe Gjimi Bilbën. Shpresoj edhe në kampionatet e ardhshme që Teuta Durrësit në bilardo të jetë gjithmonë përpara. Të dalin, të arrin rezultatet. Pa, nëse arrin rezultate, me sa kuptoj, kërkohet edhe një farë mbështetje më e madhe. Edhe me forcën time, me mundin tim. Pavarësisht sporteve tjera që çdo lloj sporti. Është edhe është normale. Është normale, në vërtetë. Kush arrin rezultate meriton shpërblet. Përveç rezultateve ne kemi edhe masivitet, nuk mund të krahasohet për shembull. Unë me çunat punoj mbi jo vetëm këto çunat e se unë du të bëj unë kam 3 ekipe. Po Teuta A, B dhe C që do bëhet kampionati i ardhshëm. Që po bëjnë së vitja. Kampionati ekipor. Po bëjnë përgatitje për kampionatin ekipor. Kam 3 ekipe A, B dhe C. Unë i kërkoj presidentit bëj edhe 5 ekipe, sepse i kanë lojtarët. Pavarësisht se ndihmën e improvisuara po. Shefi klubit ndihmën aq sa na e, edhe unë më aq sa mundohem. Po të paktën 3 ekipe unë do i servis. 3 ekipe si ka as Teuta futboll. Jo mund t'i ketë volebolli apo basketbolli. Se këtë privilegj se ka asnjë. Sa shpenzime kërkon Fjellavien Bilardo, krahasuar me sportet tjera, pa Fjellavien si mundja, peshkëritja, boksi e tjere e tjere. Është më i shtrenjtë të thoja? Qoftë të zërvitje, qoftë në zhvillim aktivitetesh, si është e vërteta? Unë nuk mund të bëj një... Ju përmendi një shifër për tavolinat, për stekat... Jo, nuk mund të bëj dot plan biznese për palën, për cilin do sport... Jo, sa i kushtojmë shumë është Bilardo? Në çdo muaj kemi kampionat. Në çdo muaj kemi kampionat. Marrën janar, tani çift, kemi ekipori. Që të mund të bëjmë të tre ekipe. Bëhet 28 shkurt, 1 mars, 2 dit. Se kena që të thjeshtu dhe ditët. 2 ditë që janë në përshkolla, në përpunë. Po, normalisht. S'ka kjo një bazë, për shembull. Aktiviteti që të bëhet në Tiranë. Në Tiranë. Në Tiranë. Në sallën kombëtare. Kemi në mars kampionat individual. 2015. Ikim në Portugali në kampionat evropian, në prill. Prillin e kemi kështu. Pastaj është maj. Maji është komplet kampionati nëpër qytete. Fillon steka e ardhë? Jo, në qytete. Qytete zgjedhja. Fëmijë të rritë gjithë. Qeshori përgatitjet eliminatorët për tan stek në ardhë në korrik. Korrik, komplet korriku është. Isan. Është steka e ardhë për Shqipëri. Mu i ngushtë jemi në Austri në kampionatin... Pra, në ngashim shumë i madhë. Jemi në kampionatin Europian, shkëm për kampion Europë, me tritë. E deklaroj botnisht, shkoj për kampion Europë, me Klend Kaçi dhe dy tjerë, që një e kemi Eraldi nga Durrësi, se pa, djali. Pa. Do më thonë që... Një letare servisu në këtu, dhe dy letare servisu në... Ne pa tje plus investimet i dhe s'kemi morë për shemë një vend, një ambient. Ne u tha, kemi nga 3 vjetë, që do në japin një ambient, nuk në kanë dhonë, dhe unë deshët shtoja këte. Ti këto që unë të lujnë me para, servitin me para. Në shkutim me para. Me para. Këtë bilardo personali që është në Durrës, këtu, në Durrës. Paguaj një tarifë, si qirale të tarifë. Jo, paguaj në parat normale. Paguaj në orën të amon si gjithë tjerë. Përshko paguaj 2.000 lekë orë. Këj paguaj nga gjepi, për të servitë. Për të servitë. Në kupto. Nuk është si në Tiranë.
Por shemb, ti kam privilegj. Tanë nuk keni kriju një sallë. Po, kemi. Kanë një projekt edhe për Durrësin, meqense Durrësi president e meriton të ketë një sallë. Jo vetëm e meriton, po unë Durrës e kam bërë një sallë. E kam bërë, një investim, e kështu nuk heci siç duhet. A më kupton? Dhe koha e volon. Koha e dallon njerëzit, më kupton? Edhe unë jo rastisht, dy kultura, e thashën në fillim, nuk është vetëm trajneri i ekipit të Utës. Për është dhe drejtori teknik i Federatës Shqiptare Biliardës. Nga ai që është sot nën kampion e Europe, e këtë deri ka ai që është i pa njotur, mëndin e këti dhe këshillet e këti do t'alit. Dhe më thonë, edhe unë kam i dëdërim për kushtrimin, për Gjimi Belbën, për Eduard Zeqirit, për gjithë qunat e Durrësit, unë kam i dëdërim më tepër moral. Se si do i gjemë në këto para që ta bëmi i qëndër model si në Tiran, që është fjalla funit, shpresoj që dherin që shorë dhe realizemi diçka tjilë, edhe kam fatin të them këtu, se nga prilli do le një bised diku, dhe jemi në Portugali si që thash, aty bordi është formal fare, është një 5% që nga kam jetë për Europianin, se që do gjo relacionet i dhe bo, aty do them kam dhe i problem këtu, am kupton, se të thash që nga 7.000 euro t'i morim i qikë më lirë, më në që e këqmimi them, më në t'i bim, besoj e krijoj Durrësin. Më tepër problem besoj se është çështja e sallës. Se sa jo më sallë, ne marrim me qera më ku tjetër, morim me qera puna bilardo e di. Është puna bilardo se evolon. Thash është një nuk luajn dot to, tash do luajn me bilardo të bashkëkohore. Edhe parnej thash po kismet edhe ju do na bëni emision apo stafat. Të themi që është bilardo dhe qënë të bilardo dhe si janë të qunë të bilardo dhe qënë që... Dhe si ndryshon. E si ndryshon, a që është tinë me nëzëci i temperaturën. Duhë dhe temperaturën jo më pak se 22 gradë. Jo, parametrat 22 gradë. Duhë dhe temperaturën duhë konstante. Konstante. Nuk ka, nuk, gjdo gjë ndryshon. Palo vajtë mëse ndryqimi, kuptohet. Po, absolut fara. Po e shëfë... Nuk ka rojë erë, dy bilardistët ka durë që jetimi e tjetër dhe aty kalon një mizë. Po s'te ka ardë, miza miskoja ka jashtë, vite ke drita, të mes kamerëve duke levizë, do më thonë, me rëmërë e mëndë që fiksimit botë në bilardo, që përgjësie në, dhe më këto, kjo. Në është një sport që do përqendrimit maksimal. Nuk ka rojë... Dhe kjo është shumë në... është një shka që duhet përqendrosh, edhe shqecimi më i vogël për një moment ndikon në rezultatin e ndeshjes, ose në gabimin e goditjes. Nuk është që thjesht sa duket faktikisht, kupton sa që shef në televizor, ose ku dihun se qa, për një profesionist është shumë vështirë, kupton sepse lëvizje më i vogël, milimetrike, të kushton humbjen e gujit, kupton, dhe të tjesht shumë i përqendrum, shumë i pozicionum, pra mi fjallë është shumë kompleks, edhe ana fizike, edhe ana psikologike, në bilardu, nuk është thjesht godas është gujnë dhe ta marrësh, kupton, është shumë i komplikum si sport. Mesatari ishte ndirë, sa shkon një loj bilardo, pavarësisht nga loj disiplinës, mesatari ishte? Në basë regulorëve që kena ne, është 20 sekunde një goditje, plus një extension, ose... 20 sekunde një goditje? Një goditje për goditje një bile stralës. Pa, aq ke ko? Po, për një moment, për një goditje decizive që mund të mendohesh edhe më shumë, kërkon extension pasaj. Me kurse kampionate pasaj botërore që bëhen pa limit, një lojë biliardo mund të shkojë edhe 3 orë gjysë. Tashi e kanë gjetë, se themi gjotë bugur me qenë që jam api jeti, ishte një si Mosconi Cup quhet ajo, Mosconi Cup bëhet në Amerikë, është me çmime 1.500.000 dollarë, ku ta diun, edhe në finale një Filipinos dhe një mos gaboj anglez. Deri në 9 kishin, ai filloi e mbaroi. Mi stek gjithë. Dhe që atëherë u pa dhe bilardo me parametra tjera dhe një herë gjuan njëri, një herë tjetri. Unë shoh dorë. Për të shmangur këto lloj raste. Po jo, edhe bilardo u pa dhe bilardo. U pa dhe bilardo që do diçka dhe kjo bilardo, që mos thjesht ja gjithë sigurt të morën sete pa pushim. Edhe bilardo u pa. Vështirësohet, pra është vështirësuar dhe edhe tavolina e bilardo. Si ajo ndodh rall. Kjo është bërë para 3 vjetësh dhe ka dhe diçka, ka mbu një limit tani. Ky limiti është 120 minuta, 1 orë gjys. Në erdhi momenti ti kalove 1 orë gjys, aty fillon kronometri.
Bigongu apo Blestekën nëse s'ke gjujt. Nëse s'ke gjujt. Kjo që thotë Edi. Është koha. Tash kanë po gjyqtaria në bilardo si gjyqtaria funksionon gjyqtari kryesor dhe sekretari, kupton? Sekretari gjithmonë ka tabelën elektronike, siç e kemi edhe ne, kemi arrit aty. Kemi arrit dhe me këto pajisje elektronike, edhe kuptohet kryegjyqtari, kryegjyqtari që organizon, se nuk flasim për tavolinë. Për shkak të kuptohet, për kampionat. Për kampionat, nuk diskutohet, nuk diskutohet. Edhe kuptu të shikë të dhe këto mjetët rrethanore të shikë kanë ardhë, dhe shikë evoluar dhe shkenca, në çdo gjë e kemi e japim live, në internet, në dhëmë... Në kohë reale. Në kohë reale, kjo është kryesorja, është shumë. Kushtrim, sa ndeshje apo përballje jura për të luajtur në kampionatin e fundit? Dhe cila ishte përballja më e fortë? Faktikisht përballja më e fortë ishte finalja. Ishte finalja. Finalja ishte absolutisht më e forta, sepse ato që shkuan finale, pra eliminuan dhe çiftin tjetër nga Durrësi, pra ata ishin mjaft mirë, shumë. Pastaj edhe gjysmëfinalja në Karçë ishte mjaft e vështirë sepse luajtën me më të mirët e Kosovës. Me fjalë, gjysmëfinalja dhe finalja ishin ndeshjet absolutisht më të vështira. Pastaj edhe të tjerat ishin më sigurisht ishin vështira. Nuk diskutohet, po më vështira thatë ishit finalja. Sa ndeshje ju ra ju për të bërë? Ne kemi bërë, me fjalë, 6 ndeshje në total, kupton? Derisa arritëm në finalë. Derisa arritëm në finalë, duke përfshirë edhe finalen. Po, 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 po. Një ditë, edhe atë natën e nanodhi diçka që shkum gjysmëfinale një gjysmëfinale. Do marrë shumë për i ditë. Po, shkoj vonë. Dhe dhe dërëmë e lamë, u lodhë. U lodhë. Këtu e kisha gjithë për ladit e fizike dhe u dërëzumë. U dërëzumë. Dhe erdhëm të nesmen. Në orë 10, bon finale. Jo, po, në finale, u dërëzumë. Në të shkotë dhe 3 orë, i bitë që të mëronë të 4 mjesë të finalja. Êshtë vërtet sakrifice madhe për staj. E bon për një ditë. E bon për një ditë, edhe për këtyre të Kosovës, më kupton. Do shta do të largoheshin? Pa, pa, e, ishë, jo se do të largoheshin, po edhe kushtat atmosferike nuk ishin fort mira, pase u parashikon të edhe këto që ndollën. Edhe do donin me ikë, ne bon mëra ditës, mëra ditës. Në prea tyre. Po nuk bëhet, në mëmën qatë intensiteti, 6 neshe mëra ditës. Shukur, nuk po themi më shumë, po një ore gjysë, po edhe, minimalisht, kur nuk shko, i bimi lujtë 8 orë. Të ato është rrish aty, e kjo është... Përqëndrim maksimal... Që të thashtë fillim të misionit, që të thashtë mirë përqëndrimi. Ke dhe... Janë kilometra ato... Biles, presidenti... Për ne e thashtë... Do prejhtitit në fizike... Do një zgjedhën më të mirë që është tymë për ditën tjetër, sepse faktikisht i hargjumë të gjitha energjitë, s'kishim më energjitë, bëshim finalen... U desh një pauzë... U desh se zbëm... E diri, me që Bilardo dashka një përgatitje lart fizike, ju bën përgatitje fizike? Me ekipin tuaj? Në të vërtet është vetëm servitja në bilardo, pëse është... A është pak e pa mundur? Jo, qa ndryshon? Qa ju pengon? Bëjnë shumë orë të servitja... Ne, ka momente... Po mi afton servitja që... Bëjnë shumë orë të servitja, bëjnë shumë orë... Ka teknika që edhe për arsye, për sekrete profesionale nuk mund të tregoj. Pas janë sekretet klubit. Bëjnë ato, bëjnë... Kena dhe ne, kena dhe rival që në tunë të ne imësojnë dhe sekretet. Normal. Zonjë njëri ka qefë vjedhët e bilardëmet, ose të vjedhët diçka nga servitja jonë. Po ato që kena, rreth 6 orë që bëjmë servitja, i akumulojmë të pëthujse të gjitha. Ja, do mblidhë dhe ekipi komtarë, tani fillë mas kampionatit. Sot bërë në kampionat, do mblidhë dhe ekipi komtarë, dhe ikim Portugali, edhe dhe bëjmë përplasjen dojë 8 për 2. Sa i kemi mëndësime që u dy. Se në kur kanë mbledh bordin, që kjo drejtoj dhe bordin teknikët, edhe kanë dalë gjithë me propozim. Nuk ke për të cilëcu mu, edhe kam dalë që gjithdo vend, se gjithdo shpi ka dhe të të vetët. Pa të skutim. Edhe do më mëndës jemi dhe ne ka gjëshu. Edhe kam ra dhe unë, dollo, kam dalë dore dytur, do vendosin këto të shimë. Dhe të vjetët i komision, do lujnë ato 2 ditë ose 3 ditë se do shkoj, edhe kushtjet me i zoti do bimë për të gëndi. Kjo është puna ekipit kombëtar, se nuk flitet më për një stek për dy. Katër steka të mirë fillë dhe i ka vetëm Durrësi. Po thajmë steka, do më biladisht me emër, jo rasi. Po tjerë, edhe këto dun një grumullim, nga këj grumullim është dalin 8, ato 8 ku shkoj 2. Sa ku ka që funksionon ekipi kombëtar?
Sa vite ka? Ekipi kombëtar, ka shumë, ekipi kombëtar... Që me themi limin e federatës? Ekipi, jo, në federatë, ne jemi bënë 2002 që shokjat, 2003 që jemi bënë federatë, në 2004, si që ta thash, kemi qenë Spajnë, Kartagjenë. Me ekipin kombëtar? Me ekipin kombëtar, kemi qenë 4 veta, me ekipin kombëtar. Piero Samara nga Korçë, Ermal Dyli ka Durrës, Julian Gjafa nga Firë. Gjafa nga Firë dhe Patjon Bani. Jo, Artan Ymeri nga Tirana. Ymeri nga Tirana, po më falë. Edhe profesor Luan Kliqë, aty ishe kërë, si që tash kërë profesori malë, se zdo t'i këthejem. Aty do dhe, vitë për vitë ne jemi grubulluar, nuk kemi lënë eveniment Europian, unë... Pa pjesëmarrje, le të thimi. S'kemi lënë eveniment Europian, pa shku, do dhe, edhe në botëror. Por, vetëm i diçka, Eroturnet edhe aktivitetet individuale që bëhen, se ka çdo javë, ta dishte, çdo javë luhet biliardo në për botë, në për Europë. Ti kupton? Ja, për shembull, edhe shtunë e diel, ka Kosova, që na kanë ftuar ato. Maqedonia e ka pas shtunë e diel, po, domethënë tash. Kanë Italinë këtu në veri, edhe në Itali bëhet në Treviso, është edhe Trevizos, do unë, që nga kam ftu, ishalo po vini, kur thotë më Shqip, do unë. Nuk e di, nuk kemi mundësi për t'i thash për vete. Për t'i përbalu të gjitha. Unë nuk i përbaloj do, do unë, si federatas bëhet fjallë. Unë e ta morë quna për si, për po. Do që në Europian, botërorë, ka që kom. Ero turën të këto me forë që përë. Po në Europian, pastaj, me qëra fjalla, me shpenzimet e kujtë jeni pjesmarës? Po, ne... Në shkonim Portugali, e the, në Fajull në shkonim Portugali. E, po me shpenzimet, do i sajem këshu vetë, këshu ime saju. Që vjetë s'na shumë shumë, na para 2 vjetë është me eshin, vjetë. Gjdo sport ka atë grantin e vetë nga shteti. Po. Ju përfitoni nga shteti? Par vjetë kishim para nga shteti, të të një lëlek vjetër. Në ka ardhë, duke në ullë, nëso. Si vjetë fjela vjenë, është parashikuar një grant për bilardën? Për momentin. Për momentin jo. Po në ato takime që ju bëni me profesusit e lartë Ministrisë Arsimit dhe Sportit, qëfar do të nxjerrin si, të themi, si pretekst, në thonjë za, për mos garantim të një granti për Federatën e Bilardës. Vetëm kontakti me drejtorin e sporteve, që unë isha interesu, që unë kënë pale shtetit. Jo, jo, isha interesu të rëtë, se do vinë gjithë venet e linës. Sigurisht, jo, nuk flitit vetëm për kampionatën Europian, flitit për aktivitetin normal të këti sporti, gjatë vitit. Jo, me jo, dakord, edhe unë do i përgjigje pyetjes tuaj, po ta njësë këshu. Do vinë gjithë venet e linës që duhet shtetit i marri për sipër, se s'do ike nga Kievi që kënë mosë për të morë vizit, do vita marri në kufi, pra të shteti shrugullatori. Që shrugullatori, pra të tuhet që do vinë, normal. Pra edhe kjo. Pra ndaj dhe thash. Ditën që jam takuar dhe drejtori sportet Vladimir Gjonaj, e priti vetë dhe zvës presidenti David Moritz në zyrën e ti, bashkë me stafin tonë, na priti bashkë dhe i me stafin e vetë, dhe për momentin, nuk e di, do më thonë, vjetë në thoshin një peshë ngritja, jo, se kanë dhe objektivat e vetë, se kishin objektivat e rilindjes, e më kupto. Dhe kë objektivat e rilindjes nuk ishte federata bilatë. Edhe në momentin që bëhet politike kjo punë, më dhe ato shofin, kanë vizion e tyre, gjithë. Ne prapë me punë do të amposhtim, prapë dhe ne do jemi pjesë e ministrisë. Kurse ta shi në ështëton, nuk jemi sport olimpik në ështëton. Dakord, nuk jemi sport olimpik. Dhe për e loj nuk përfitoni? Jo, në vitin 2020, biliardët do mori pjesë në olimpiatë. Se Klajt Dipo, presidenti federatës botërore, biliardës, me Belgi famshëm, me tradita, dhe aja ka ndrë, nuk thotë, nuk jemi masë, thotë, ne nuk jemi popullë, ne jemi një sport aristokrat, jemi ma i dete veta. Dhe ne palja, unë, bashkë me shokët që kemi, ku më lidhemi në asamblera, në kongresi, do mos kongresi në funit Sloveni, u bëjnë luf shumë e modhe. Nuk më njefë më shtetës, e s'jamë, i thash, nuk, troqë, si puna ime, për shumë e ishën e ca venek nga Lindja, a më kupto. Shteti ju nje? Jo, nuk më njefë me grant. Por nuk ju akordon grant, është një gjithë tjetër. Edhe të shi një dikur që një sport, që të shi ka dalë nëmi me, mërë të gjysmën e grantit, të shi duhet thjeshtohet, po s'du me e zonë e mërë ati sportit, duhet thjeshtohet parat ati, besoj, por nga ka lorë, nuk e di.
në të ardhme. Por vinin 2016, kjo jetë Europiani, dikët, se pra te kam shku dhe ministri, shteti do nam shtesi. Kaj, për momentin, nuk di që të them, dhe po të them kaj që unë personalisht, bashkë me stafin tim, pra do bëjmë të shmo, si që keni të boj që deri djetë të që sport rrugaqës, kjo sport shef të qunat bukur, dalin në për ekrane, sot jemi këtu studion tuaj, am kuptor, edhe ne me propagandën tonë, me punën tonë, së shpak, edhe do iki me dy biljardista dhe po të thejmë janë këtë studio, do të deklarojnë, edhe ne kemi fatin dhe ju kemi fatin, që ta registroni, do jemi këtë 8 biljardista më të mirë në Europë, për ne po shkojmë, 2 biljardista, edhe imaginove, shi, 2 muaj para unë nuk e di kush do më vi, për në kampionat Europian, se për shpirtë unë mesha 8 veta, nuk ka mundësi do mërë 2, pra këto 8 do lujmë njërë i tjetër, imagino që luftë është dhe mërë në kësa. Për Edhe, pra, edhe me një emër do vim. Prap me tri do ikim për kampion Europe, se kemi nën kampionin aktual. Pa. E kemi Klend Kaçi. Edhe, unë, personalisht, nuk do ndahem kësaj pune, se edhe me dash me dalë nuk dhe, se ke boj gjithë të gjithë të djerës, gjithë këtë mund, gjithë këtë para që ka mund, edhe bashkë si që thash, me stafin, ne do jemi dikushi, Shqipëri jemi, jo, jemi Shqipëri, po edhe në botë, edhe në botë. Se unë përja thejme pëllot gojën këtu në Shqipëri, nuk logarisim sport. Fare, ka sport e i kemi gjithë mrapa, gjithë sportet. Si për organizim, si për edhe një qmimja kemi vu. E 600.000 lek vjetra, këtë rallë i saj unë, i morën qmime këto qunët. Veni parë, 2-3 morën qmime. A, i sa kena mundësi, nuk i kemi lonë. Po bizneset ju mbështesin? Keni për përpjekje për të po tashi, të mbështetur nga biznesi? Biznesi në Shqipëri nuk mund të thuash, am kuptuar. Është pa ma... në aktivitete, sa ju mbështesin? Kosova ka shumë fuqi shumë shumë. Një aktivitet bëjnë Kosovë dhe unë kam plan këtë verë, këtë gjithë këto, edhe kryeqytetin e Biljardës, verë do të bëj Prishtinën. Kam piketu vendin, kam fol, bile se kisha për vitin tjetër, pa ato kishin anomalirat si që për qeveria në gjashpunj, edhe nuk realizova. Këtë vit që ishim, tani që ishim Kosovë, bashkë me Ejtën e dhe këto, qunat që u bo kampionati atje, dhe unë kam po bisedime dhe finalet do t'i bëjmë Prishti, finalet, këte vit. Dhe jo e veçanës? Jo, kemi bo në Maqedoninë, më strukë finalet. Kemi bo Maqedoninë finalet, në strukë, edhe kur shë ka i denë, mund ke hura në strukë kemi bo stadiumin atë. Mund kemi bënë Maqedoni finalet e stekës artë. Edhe atje besoj se... Edhe ishin gjithë me... Bështetës që ju ndjekin. Jo, e kanë shumë shumë. Unë nuk arroj. Atere, ju kisha një staf, ishim 32 ishin shqiptarë. 32 ishe palë Maqedonë, që Kosovarë, që këshin artë, 64 biljardistë. 32 biljardistët edhe plus stafi, do më do në bëshim ganti me gjyqtarë, me stafin e rrugullimit, stadiumit, ku da dihun, gati 78 veta në sponsorizoj vetë hoteli. E kanë të kurse Shqipëri i puna sponsorizimit është paket thyshme. Nuk është në ato parametra, si duket ato kanë qenë më shumë se ne në kapitalizm, ishë Jugoslavia dhe e kanë mund gjakat punë. Tradita më pasur se ne. Tradita më pasur se ne. President, Federata e Biljardos është themeluar në 2003, si që thate dhe ju pak më parë. Por, kjo sport nisi masivizimin pas viteve 90. Pse ka gjvonë kjo organizim i Biljardos? Po të shimë, unë flasë për vetën time. Jo, ju jeni vetë një federatë, sigurisht, jeni vetë një federatë. Unë flasë për vetën time, flasë për vetën time, si më lindi mu kjo ide, si më lindi. Unë kam qenë me një mikun tim në Madrid në atë kohë, për punë dhe i mija, Vladimir Konomi, ishë basketbolist, e kështu, thotë këtu është federata spanyole e Biljardo sotë. Nga shpija kështë një 200 metrë. Shkum, ne, fati im të akum Fernando Recuenën, që ishte dhe zunës president i bozës, që i përmena që Në dhate statusin gjithë këto, dokumentacionin, ne përktheu në edhe 3-4 ditë Madridun, dhe kur e erdha këtu, e thejmë i gjithë mje, filloj kampionati parë, në 2002-shin si shoqat. Si shoqat. Në 2003-shin, ishë ministra e saj kohën, Zonja Arda Dade, në firmozi, dhe u bënë federatë. Dhe pse me ka gjvonesë? Pikërish. Pse me ka gjvonesë? Shifë që unë gjithë masivitet që unë kishë biznes në Biljardos, në qëndër Tiranës, atërë. Rasisht, fare.
Dere të rështë që kështë shkuar mëndje për organizuar këtë sport? Jo, thonë, jemi organizu, kemi bo kampionate. Normalisht kanë bërë, kanë bërë. Jo, kanë bërë shumë kampionate, dhe në Durrës u ka pas bo kampionate. Po kush i organizonte, kush i organizonte? I bënim ne vetë si letarë, pasi ka qenë një sport që ka pas një farë, një shikushmërie, në salat e mlaja u mbilsin deri në 400 vetë. Edhe me ato forca tone i bënim kampionatet. Si të karambolit edhe të bilardus, për gjithësimin kampionat... e pas bënë në qendrë të Durrësit, tek centrali, si të tjetës. Aty ka qenë... Improvizuar me çmime, me kështu simbolike, sigurisht. Me mundin tonë, me forca tonë, me ato pak rëthana që kena pas, i bënim kampionatet, me çmime modeste. Po, nuk ka qenë kështu organizuar e në fjellë. Një organizim normalisht. Në basë kërimit të federatës, besoj se ajo pasaj mori tjetër njëra dhe organizimi, po thuj se prethek, ka qenë organizim amator mund të thinë, me ato pak mundësi i bënë, pasaj pas arës federatës, sa rritën duke qërë gjërat e akoma më lartë. Kur u hapë sala e parë bilardos në Tiranë, president? Thashe, 4-7 mars 2002-shit, ne kemi po kampionatën e parë, edhe unë nuk arroj atë kampionat, do më thëmë, improvizun komentatorit në atë moment, edhe ishme telesportit. Edhe qëtë, kër e dyqyju, në i vecim e thonë, për shemull, kur ty sa thoi dead lirë, i thoi isha profesor, e më në po, do më thëmë, mërë dhe men, duke organizu gjitha. Kaloj dita parë, dita dytë, në vje gjithë Tiranë. Që do bësh, veni se këshim rrethusje, bëjmë tani, me tullë, Eri gradualisht pastaj, sigurisht. Arrit deri në atë pikë sa që mori me arrit njoftën dhe policinë. Mori policinë, nuk u përballonë. Ishte e pamundur një unë i thojte, o Eri, thojte, unë kom hynë burë për biljardë, i burë i vjetër, mi më leje këte. Unë thojte, i përri, për qëra ke thirtin e. Edhe këshu, e vazhdojnë, jo me shumë konsensus dhe me njërëzit. Ju ludhëm, ndalë, i thëmë ju ludhëm, ka mundësi, jemi mbi të populluar, kështu nuk bëhet bilardo, ju lutëm atë sistemonit. Edhe vetë veti ju sistemon njerëzit. Marë rrjeda, vit ka dalë në finale, Firaku Julian Gjafa. Masa ne fillum stekën e hartë, ma stadiumin e Fanqëm, kuptohet, ka dalë Ermal Dyli, kështu me rralë po prapë, mështë të qunat e Durrësit. E me rralë. Dhe jo jam 30 vjetë kampion, jam të pathyshu. Unë për ne jam krenar gjivi, se kam që me thanë. Normalisht edhe ashtë të tepër që sot janë i studio televizive të Durrësit. Ja, mund nuk mund themin, është ndodhë në qytetë Durrësit, për shqipet në gjithë Shqiprinë. Pa tjetër. Tani që është televizion i Durrësit, po. Edhe televizion i vetëm i Durrësit. Është televizion i vetëm i Durrësit. Unë do të toja që në kampionatin Europian të bilardës që të zhvillohet vitin e ardhshëm, do të ketë ekipe që do të prezentohen edhe me femra. Po ne do të kemi bilardiste femra dhe kur? Në kampionatin... Që po bëhet në këtë drejtim? Po, kampionati Europian që do vinë, po jo dhe tani duhet kishim faktikisht, po ne femra të kemi borë rreditin 2006, nuk arroj dyshe e lirë kurtysa, me një gocë dhe me një gocë të bonë qift, kampionat qift. Pse mund të ketë ndeshje... Ka qenë... Jo, bom për të provizuar... A, qa, për të treguar... Bom diçka të provizuar që luen dhe femnat, kjo ishte, do më thonë. Edhe ishin dy goce intelektuale, dy goce ishin... Ka femra që luen biljardo në Shqipëri, por e ka një qikë problem në marrën pjesën për kampionate, nuk i di se si duket. Në përsalat dhe biljardo në Tiranë, për gjithë si ka... Jo, ndesha ta kratësoja kështu. Jo me kamë, që kemi bërë ne, s'kemi bërë gjohë. Dhe kur do të kemi një kampionat që do të bërë pjesë dhe vetë? Jo, di që do të tregojë. Që s'kemi bërë... Kemi... Ashtë qartë, po kur do të bëjmë? Borana Andonin e keni kampion e bodhe. Një gorcë. Që të shishtë, që tha dhe edhi, gotë Borana Andonin, është gotës, ka shku në duke 5-6 vjetës në Amerikë. Në Amerikë. Êshtë Durrësake? Jo, është Shqiptare. Është Shqiptare, rrinë Amerikë. Êshtë nga Korça, edhe ajo është një fenomen bilardo. Edhe ku flasin, se kemi frendës edhe në Facebook e këshu, edhe poston gjithë aktivitetet, gjitha shumë a shumë, edhe më thotë, i gjithë bukur, më thotë, zotë e të mundë, më falë, e zotë i prezident, më falë, thotë,
sa luajnë gocat atje, se më thanë që s'luajnë. Kam pas luajtë, thashë sinqerisht, kishim dy goca arkitekte, këtë desha të tregoja, ishin shkolla atëherë, dhe afrum shumë goca. Por ne patëm I gjithë shumë të kejde, që sala që kishim qëndër, ne nuk e kishim në dispozicion, dhe os postuam dhe unë gjithë didhët, nuk ishim vëdhëm faktori salë, por si që ta dhe edhi të ashtë edhe shumë goca luajt, ne kemi detyrë si staff, si federat të organizim dhe gocat. Por vetë faktë... Kur të da kemi kampionatin e parë me themar, prezident? E kuptoj dëshirën që jo, të... Jo, them që para vitit tjetër, para kampionatit Europian, ne të morim pjesë dhe me gocët flasë para treja. Do më nga mosha 12 dhe mosha 15-16, se nuk I merë datut më dhaja, nuk funksionon, nuk bëhen. Ka një proces. Ka një proces. Ja, për që mu, kjo nuk punon si do sport, si do sport. Jo, nuk punon do të kjo me 25 vjeqar, jo. Ti apë që 15 vjeqar, po thot, ta bëj. Nuk e bën, nuk funksionon. Normale, tha, Edi ka një proces. Ka një proces. Si çdo sport. Si çdo sport. Nuk mund të bësh basketbolliste një 25 vjeçare. Biles në bilardo, serviti është më lart se sa sportet e tjera. Në futboll do bësh 3 orë, 4 orë maksimumi. Nuk bën dot më shumë. Bilardo shkon në 8 orë, 10 orë. Edi, sa ndeshje keni bërë gjithsej në karrierën tuaj? Ah, janë shumë, në të vërtetë. Kam pas vetëm një pauzë të vogël, po ne. Keni bërë një bilanc sa fitore sa humbje? Tani, çdo njeri se kjo I ka presidenti atje. Jo, janë federat, jo shikoj. Janë federat, janë në arkivin e federatës. Nuk ke bërë një bilanc të tillë. Në të vërtetë nuk e kam bërë për arsye të për shumë arsye të tjera, për ego personale kundrejt lojtarëve, se kena ego ne këtu në Durrës, se kena gjithë kampiona. Po, gjithmonë. Ti kampion dhe rivaliteti është më I madh. Jena gjithë me një vend edhe nuk duhet krijojmë edhe konflikte kundrejt njëri tjetrit. Sigurisht. Ka pasë momente që kjo është gara sportive. Edhe sportarësit tonë për shembull ose tifozët më thënë që na kanë ngacmuar duke na thënë që ha, si dole me trimin, ha, si dole me po flasim me dylin, si dole me zeqirin. Edhe në momentin që mund të them që unë rraf fillon dhe pakanisia. Po është mirë që të krijojmë një harmoni dhe pasaj t'ja lëmë në fushës. Nuk diskutohet. Kushtrim ju në vetvete keni bërë një bilanc tuajin? Po patjetër, unë faktikisht kulmin po karrierë pak më të re se e diri. Po patjetër, kulmin më të drejtën e kam arrit në 2014-ën ku shpalla dhe kampion kombëtar. Dhe tash ishte fillimi I mbar sepse dola prap kampion kombëtar. 2015-ën me sukses. Po, normal. Këto dy vite janë vitet më të suksesshme, them drejtën. Pastaj kam qenë pjesë e ekipit për dy vite rresht që kam qenë unë pjesëtar I ekipit, kemi dalë kampion. Jo vetëm ato dy vite sepse Teuta ka dalë çdo vit kampion. Po. Por këto janë sukseset më të mëdha. 2015-2015. Sepse, ti si individ, sa ndeshje ke bërë? Banon kurse ka marr pjesë në drejtën në çdo eveniment, ëh? Mund ta them kështu, sepse që ta kuptoj edhe publiku. Po. Nëse kena marr pjesë, po flasim për ekipën e Teutës, nëse kena marr pjesë në 8 turne, 4 prej tyre kanë ardhur në qytetin e Durrësit. Kjo është shpjegimi më I qartë. Pasi në një kampionat mund dalin mirë kushtrimi, në kampionat tjetër mund dalin mirë zekiri. Dikush kushtimi të dytë e treta nuk diskutohen, po në tjetër kampionate, katër kanë në qytetin e Durrësit. Kur e keni filluar bilardo në kushtrim? Sa kohë ka? Bilardo në faktikisht se kam fillu që I vogël, që fëmi, që ka jo bilardo e lagjes, që shqipshin duke lujt, që aty, fillove dhe ku lujmë pëlqente si sport, dhe avash-avash E rrita jo, normalisht në nivel profesional, I far nivelli edhe me linde e dëshira për konkurencë dhe këshu shkosha ke bilardot e tjera, dhe I sa ta kova qunat mjeshtrat, në atë kohë ishin mjeshtrat. Shok të lagjës besoj se I rifje? Po, pa tjetër më linde dhe jo, ti fillon të linde dhe jekoja për gjithë kundështarë më të fort, konkurencë, rivalitet dhe dilëshe me të ndrejten në për bilardot e tjera në për Durrës, dhe I sa... Takova këtë qunat, mjeshtra dishin atëherë, unë nuk I njifsha, pse isha dhe I ri, ishin Edir Kurtysa, Eduard Zeqiri, Ermal Dyli, ishin mjeshtrat. Dhe aty faktikisht e kuptova tamam se çfarë sporti bilardo, sepse deri në atë moment ishte pothuajse nivel amator. Normal. Dhe që në atë kohë kanë kalu gati 10 vite, jemi akoma bashk, kemi rrit nivelin, kupton, duke luajt me qunat, sepse po të lush me të fort. Do bëta ma shku rrit nivelin, nuk do rrisë nivelin normal. Dhe I sa rritëm ku jemi Edhe shpresoj të arrim edhe më lart, se kjo mase kushtrimi mund të thot për arritjet që ka arrit tani, po baza është për mua nuk është arritje, ta di kushtrimi, unë dua akoma më lart.
Objektivat e mia janë masë. Janë shumë madhore. Nuk I mendoj këto, pasi I kena tradita këto, du që në kampionatet e arshme europiane. E dirë ke dhe elementin pa pretendon, se normalisht. Ke qunat cilësor. Të tregojmë pak I sinqert, nëse do të kisha edhe bilardët, atëre pretendimi do ishte shumë e shumë më madh. Ne po sakrifikojmë, po themi drejtën. Po do themi diçka për Edin, ta marrim vesh të teleshikuesit. Edi është I veçantë. Pse? Flaset dhe kurtysë. Po, është I veçantë. Ka anën personale që se ka asnjë, është njohur si kulturë I karambolit. Se po merrem bilardën e karambolit këtu sot. Jo, se po merrem. E mori përsi për Edirin. Edhe karamboli, po. Edi është disiplinë sportive karamboli. Është më e madhe se bilardët këto dhe ka Edi diçka luhet me tre bila. Me tre bila. Me tre sponde. Këtu të ne e kemi... Po, e kemi dhe e luqin mosha thyër, nuk e do rinia. Në fakt edhe në botë nuk e do. Për që si e kam pas të mosha male. Edhe luqin edhe kur lute Edi mua ato, të më thonë, më falja se... Sa dhe shumë, që me këto gjaj, që që kanë të? Edhe, do më thonë, një këshë një nivel që zërë konë që mi shpegot aty në nëse kjoj legje, se ta që ka dali, ishe vjithë në Youtube e tje, po atërë vetëm literaturë. Gjetë literaturë, revista me antitalishës tia, që sa e din, edhe studio dhe bode, iku kjo pjesë, kemi edhe snooker. Snooker është? Që është? Snooker është I lojën ato bilat e... Aristokrate mund të, është lojë aristokrate. Jo, që mund t'ja shpegojmë edhe të... Këtu Shqipëri nuk praktikohet. Pa, ka shuar është... Jo, kemi dhe federata. Por, ajo është një lojë e luet venet, si të mund të Britania madhe. E ka? E kanë stacionu, unë isha dhe në Kinë, para pak mujve, e kanë stacionu edhe në Kinë, se me ndojnë, do më thonë, gjithë e popullë dhe këta dihun, edhe në Kinë ka hyrë disi, e lu pak Malta, do më thonë, gjithë venet e Britanisë madhe. Ajo madhe, ato kanë një subvencionim shumë të madhe, që vetë mbretëresha Anglisë, çdo vit jep 5 milion pound. Dhe ajo ka një diçka të veçantë, që çdo datë 30 të muajit dhjetor, fund vitit, vet biletën në Senat. Vetë në Senat, e lynë me një disë njëri tjetër, të dhe në partia liberale që kanë ato, ku e dion, konservatora, lynë njëri tjetër aty. Një dit I kushtohet bilardës parlamentit. E më kupto. Cili prej vëndë? Se do të themi diçka shumë veçantë që në intereso, edhe për emisionin. Në Angli nuk ka kampionat voleyboli. Ska? Nuk ka. Nuk ka asë që se... Bile s'ku lytën me komptarën tonë, morë një e gjash kokrë, se ishte olimpiata në Londër. Para tre vjetër. Morën e gjash kokrë, gjash bilë, lujtën tu në rafën 3-1, ti në rafën 3-0, volibolin tonë, koptarën. Edhe, dalim I basketbolin. Gjdo komptare e shkollave të mesme Balkanit duke fut dhe Prishtinën, komptarën tonë nuk e ka problem fare. E më kupto. Por nuk bëhet fjallë që të luj njëri në biljardë në botë në Amerikë, ku do t'i zgjidhe, se do vi një ditë të bëhet një diçka e madhe ti, se ekspozoj do të se nuk kam aj vletë parash që të them që do e bojtë. Se gjithë tonë, në që këto qunat I kanë Frenca, pra I kanë miqë, kërkojnë kur dhe bojtë në një Shqipërit. Do bëhet një turnament shumë I madhë. Unë jam bisedime, për nuk e di, se s'kam gjo. Edhe nuk logarisin njeri në Balkan jo, po edhe në Europë. Pra, dy sportet më rashemë, dhe kupto? Për të kryu një ide. Jo, qështë biljardo në këto 13 vjetë. Qërë punë është bërë në të 13 vjetë, a më kupto. Por që e më për federatën e biljardës, unë e pjotë gojën, kam fatin, them që e dlirë kërtu isa 7-7, të më thonë, është me, jo vetëm vlerë, për është pasuri, a I shumë I ka thonë, a më kupto. Studion, rëgullisht, të më thonë, kur bëjmë mua betë, të më thonë, edhe në lekë, bëjmë mua betë tjetër, se u bëjmë mua betë vetëm biljardë, a më kupto. Jemi në fund të emisionit, dy pytjet e fundit, cili është vëndin bot që ka bilardon si sport më të zhvilluar, për kryesitetin edhe të atyre që në ndjekin? Po, kryesisht është Amerika. Ku është më zhvilluar? Amerika është, Amerika është dhe mos flasin për pullin, që ti sjarën me teleshikusit, pull është loja me gropa, që shofin, karambol është e loja me tre bila, dhe snooker është e loja me ato bila dhe kuqje, Dhe bilat me ngjyrë. Ato bilat me ngjyrë. Nuk ka numre, në dhe ngjyra. Nuk ka numre. Nuk ka numre. Edhe unë, tashi, me sjaru
domthonë teleshikuesit kryesisht është Amerika. Janë edhe çmimet paramendse. Pasi edhe shteti sponsorizon. Është çmimet paramendse. Derisa është një tavolinë bilare në shtëpinë e bardhë, siç e tha edhe presidenti. Është aty pastaj është simbolikisht aty dhe tregon shumë. Kurse në Europë, tash që flasim me raport Gjermania, që kanë ardhur këto bilardë dinamik 3. Gjermania ma rekord, por si që thash janë 6 milion të licensuar, të federuar, e më kupta. Në Gjermani? Në Gjermani. Gjermania ma rekord, do më thonë. Êshtë dhe shumë federatë organizuar, është me potencial... Ekonomik? Jo, është me potencial edhe në federatë, që do të thotë, që ofse unë kam 2 vota, kur votoj, a i ka 4. E më kupta. Se si mbas licensimeve. Ashtu është dhe pjesa. Ju kuptoj drejt, po ju kuptoj drejt. Edhe unë i them mbas popullsisë, kur vjen puna licensimeve, them mbas 3 milion, kemi 3000 ca të federuar, pa llogaritë të amatorës, se nuk ti njefin i llo. Njëri vetëm kush jep kotacion. Po që me kotacion në rregull aty, na. Ku është i licensuar ashtu? Po i licensuar. Dhe pyetja e fundit, cila është perspektiva e bilardos në vendin ton, president? Unë pak a shumë... Si e shikon perspektive? E afër dhe të largët? Gjatë rrjedhës, unë pak a shumë të misionit, do unë kam përshkruat diçka, se kam pas mundësi. Sigurisht. Por, si të stash... Po për të përmbledhur... Si të stash, unë, flasjen e mërin tim, se në mërin e analizës që kemi bërë të fundit, pra rrëtë datës 12-tor, kemi bërë analizën e fundit, edhe, si të stash, një konkluzion që doli, që nuk do shtë caktohen një ose dy bilardista, se japë me ndimur, pra do këti staf. Dhe ky staf, dhe kjo kryesi, dhe ky vendim komiteti që është marë, ne tani do të tafusim në të gjithë shkollat, si që kemi futë. Nuk kemi drejtë, ne. E ditë si bilardë? Do në si që mund të organizohet një kosh në shkollë, një rjetë voliboli. Sot e kësaj ditë, ne së mund dhejmë do t'i bilardë. Kemi hyrë, me taktikën tonë, kemi një në shkollat private. Shkollat nëndvjeqare, shkollat të vjeqare private. Kemi një, do vi një ditë, se si së takë do bëtë e venimendit, vitin tjetë, do të shovin që është biljardo. Do vinë përveç biljardisë, do vinë njimi veta. Nuk janë turista, do si do. Janë gjithë venet nërdike. Për ne, kuptohet, elitën e kemi, pra biljardo, në duhet mesetarisht, ne në duhet bitë 30 biljardo, të nivellit aktual, se evolonë qdo gjithë, bilardo kemi në profesionishtë, në më kupto kemi bilardo në gjithë venet, po të thashtë të nivellit ne këtë dëtyrë kemi, që në bitë 30 bilardo, dhe në vitin 2016, ne të kemi startuar, kemi fatë që dronë vjetë Europiani këtu, mund të me i vlerë të ullit, mund të marin dhe të gjitha bilardet Europianit, në mund, kurse për mënyrën e organizimit, nuk kemi problema, s'kemi pas një problem. Kemi pas fatë se edhe këto që kanë salë, ka një vlerë legu, sa do pak, majnë dhe familit, por ke pati që janë edhe dëshamirës. Ty si e i kryemi, e hu dhe 5 legë për biljardë, i një mojnë, i sponsorizëm cunat, i kemi dalë këtu ku jemi. Kjo është, kurse me qenë tamam me konë tokë, unë, objektivi për vitin 2015 është që ty me ekipin e të rriturve me 2 biljardistë në 8-9 mirë të Europës dhe me ekipin kombëtar të të rrive që bëhet ngusht në Austri të jemë kampion në Europë. Unë juroj suksese në këto objektiva tuaja edhe juve si biljardistë, ty e lirë si trajner, kushtrimin si biljardist, suksese në aktivitetet e afarta dhe larkta që pritet të keni përbalë, si të mos në kampionatin Europian, që ta presidenti vitin e arshëm, a ishe evenimentit e mirëndësishëm, ku ne mund të prezentojemi sa më dejnësisht. Të nderuar të liqikues, kemi folur në minutat e këti emisioni për bilardon, këtë sport që ka njohur një masivitet të jashtëzakonshëm vitet e fundit. Falenderoj tëftuarit e mbrëmjes së sotme, duke filluar nga Edmond Bloku, president i Federatës Shqiptare të Bilardos. Faleminderit Edmond për praninë në studio. Falenderoj gjithashtu trajnerin e Teutës, Edlir Kurthysa, faleminderit Edlir. Faleminderit ajo. Dhe kushtrim prengën, bilardistin e Teutës, kampionin aktual në fuqitë të Bilardos. Faleminderit kushtrim. Faleminderit për ftesën.
eri përsëri sërish ju uroj suksese në aktivitetet e arshme. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë emision, bashkë do takohemi në emisionin e radhës, deri atëherë natë mirë.